Uma vez eu, kaluan sa ako, shumë dëgjoj. Thonë mua që kanë arrestuar dhe Dilavej, kushin e parë timi. Ku më thonë vonë dhe Misliun, vllajin tim. Ku më thonë vonë edhe kushin që ka vdekur Safa. Këta që kanë qenë për pas neve, ashtu kanë shpijen të vetë në bukur. Mendoj sa kemi njerëz familjen e janë. Kemi thënë të betuar për të eliminuar, domethënë. E pse bëj kjo luftë? Vetëm e vetëm se nuk punoj me ta. Unë kam lidhë në Dukat në 14 korrik të 43-shit, në fshatin Dukat. Edhe si një familje, si ne quajmë familje e pasur, po në fakt e pasur për në fshat. E pasur për në fshat. E pasur për në fshat. Po, familja e mesme e këtu në përgjithësi se kur bën një smet punës të ne, edhe kur së bëjnë tjerë shmet nuk i haqi pas. Mbaroi lufta dhe më si fshat ballis që aq më shumë që luftuan punën aty, filluan reprezaljet pas 45-s, arrestuan të parin Xhaxhain. Dhe shpunë në Beden Kavajsa dhe në Gjirokasha atje në Kala. Si e quani Xhaxhan? Axhem Imeri, Qeleoliaj. Po, Axhem Imeri. Më vonë, bëri sa vete burga e, doli e, arrestuan Xhaxhain tjetër. Babajn bëri dhe sa vete burg. Pastaj babajn e arrestuan 2 herë, se kishte marrë pjesë në luftën e Dukatit, po asnjëherë nuk e dënuan dot se u thaj që unë s'vajta në luftoja në të bashkëta. Unë gojta vënin tim, tha ju, edhe tha, s'do la unë jashtë fshat për luftoja njëri. Më vonë, pasandaj, nga 46-ta, na sekuestruan shtëpitë e fshatit që kishin shtëpi Dukatshë, kishin me fshatet në fushë, edhe i bëjnë shkollë, gjë në të cilën kam mësuar edhe unë vetë atje, edhe vazhduan ato, na lanë në shtëpitë e fushës që i kishim për bear, për të mbledhur misre, grure, breqet e kështu. Më vonë, pastaj bjen ushtrinë, na heqën rënd, edhe na shojnë në një kasull paktish. Ne edhe na lënë në ato kasulle, na heqën, pastaj na sekuestrojnë. Dhe ato shtëpitë e fushës, edhe na nxjerrën pastaj në kasulle me kasht. Na marrën toka, bakti, hara, të gjitha, edhe na lënë filli e kratë e punës. Më vonë pastaj u vitëm dhe ne u martuam. Më thrasën mua për parin në 76, kur isha bërë me shumë fëmijë, isha 35 vjeç. Më thrasën të i jafën, njëri mirë, i në shëbesh neve. Nëse unë me shkumisht atje me ata që ishe shefa punën lo, si e panë që unë u bina më tha mua djuku, ti ke nevojë për ne, ne s'kem nevojë për tyja. Ne deshëm t'i në dorën t'i s'do. Pas një viti, më arrestuan kur mbaroshit, kishin arrestuar më para të konat. Dhe më thot ajo operativi në zyrë këtu në deg, thot ma Manuri, tha, na mi e këtu apo e ku thamë, na mi e këtu i tash. Që kriminal, armik i pandreqëm. Nëse u dënova vajta në burg. Unë vija nga Fieri. Po? Edhe sa zbita nga makina, vija nga Fieri për hesapit e mia, qa kishe shitur malla, qa që janë shumë. Dhe kur zbita nga makina dhe do ikja, gazi më nditje kështë arën Dukate dhe kësë më këtë Dukate, këtë thënë në kështë në goja që është në Fier se ka shkur sa farqeve për shilë. Ata këtë arë atje. Sa zbita u, a i se të bunë, sa mama. Kutë më brënda, ne këtej, ne më të popullë i arrestuar. Që kanë ta praja shumë propagandë. Ku të shpunë basi të futën në gas? Në Hetusi? Në Hetusi direkt. Në Vlorë? Në Vlorë, në Hetusi. Sa kohë ndete në Hetusi? 6 muaj. 6 muaj? 6 muaj në Hetusi. E për qarë të akuzonin? Po më akuzonin se ke sharë udheqen, ke sharë në Rogjën.
Ke thënë që ky pa të kotuku t'i vrau shokët ti gjithë për që i balukun e pritë shakon ta. Ha që sham. Po pse çesh më thamë më mirë. Po s'kin ditë të ndërtoni ata akuzën mirë, thashë, sa unë bie një fulaku, thashë, më vi keq për beqë ballu që i shokën vetë. I thashë, po ti je maskara më thamë. Ti tha janë mi ke poshtë sa. Ne bën atë, pastaj më gjyk me dy të mbyllura. Kush ishte hetues? Hetues është ka vdekur një Ilo Papa. Ilo Papa kryetar dege i Islami Pelçini. Si të trajtonin hetuesin? Shumë keq. Shumë keq. Domethënë në mënyrë barbare. Në mënyrë barbare. Me thënë ai, jo kryetari degës në asnjë mënyrë, as më ka nas mua, bile shteguar shumë burr me mua. Ndoshta ai ishte çfarë ishte. Punë e tij apo pak në ishte burr me gjitha. Po ai një Ilo Papa që ka vdekur, sot e i ku i vate në durës e tij në durës, ai publikohej shumë negativ njëri, shumë Çfarë të banin? Çfarë nuk me bajnë e asaj në kësi gjatë, me gushe në barë, me gushe në kokë, çfarë lloj Torturash. masakra se të po, si ku me qenë Gjermanë, si ku shisha shqiptarë me edhe si e pana ashtu pasaj që unë nuk pranoja, se më ktheu ai, më tha e mora vesh ta, i kryetari degës, tha e mora vesh kusheti, tha. E mora vesh ta. Unë thash për kështu jo, i thash në asnjë mënyrë. Mos i burr kështu, pam se burr. Dëshmitarë të gjithë ishin dëshmitarë falso. Të përgatitur. Të përgatitur. Falso. Qa thoshte njëri, thoshte dhe tjetëri. Atë që kishin thënë ata, thënë ata. Do njerëz të përdorur nga sigurimisht të ishin dëshmitarë. Gjyq me dy të mbyllura. Po më ka bëj një përshtypje se gjyqi u mbaroi atje se thoshin dëshmitarë, unë kundërshtoj ato fëmijët, ata pastaj më shkonin më futëm, më kthem brenda, po më thajnë pyetje policë. Më tha mua, pse u dënove ti, tha mua. E shikova unë kështu, nuk e dash përgjigje. Ta themoni, tha, ai që më kishte dëgjuar mua. Ky është dënuar, tha se ky ka për mirë nga dielli, tha. Qesha unë, si qesh një qesha dhe unë. Pse qesh më tha mua? Ky që tha kështu, se ky që dëgjua ata akuzën time. Po që atë një të vërtetë e thashë. Dëgjoj më tha mua. Unë thash vërtet një vërtet. Dhe ato që ta akuzojnë ty, ti si ke thënë, tha, se unë shikoj çfarë njeriu jeti, tha. Po themi jo, tha, që atë biografi që ke ti, tha, ai të keqja, tha. Kula, pa marr vrar, pa tjerë, tha. Tha, pandaj, tha, ti, tha, biografi, tha, kur të duash të fusën brenda të nxjerrë, tha, të pushkatojnë, tha, se kam problem fare për ty, tha. Pa pjesa, dhe kjo është e vërtetë, tha shumë. Pa pjesa. Nëse, vede në burgu gjej këtë mikun tim Balloshin, atjere disa shok nga Ducati, disa miq nga Ducati. Më thamë, dhe ty të punë, po pse mos më bëj mua, po ti ke qenë buljur ta, qa buljur, kam me udhët shet me këta e të këta të kanë si njëste. Edhe kështu e këtë vot i, ku marrë shumë? Sa vjet të dënuan? 9 vjet, pa agitacion e propagandë. Për agitacion dhe propagandë. Po. Quba mbasi ku të shpunë, mbasi mbarove, u morë vendimi gjykatës, ku Jam të shpunë? në Tiranë, pastaj në Spaq, Mirdis. Në Spaq, qa viti ishte? 77-a. Në 77. Gushti 77 në Spaq. Në Spaq. Në Spaq. Atje pasaj unë nështuam punës, puna po ishte detyruar se je i dënuar me punë detyruar të rehabilitohesh me punë. Ku më veshu, kaluan sa koha shumë, dëgjoj. Thonë mua që kanë arrestuar dhe Dilavejn, kushin e partimi. Ku më thonë vonë dhe Misliun, vllajin tim. Ku më thonë vonë edhe kushirin që ka vdekur Safa. Këta që kanë qenë për pas neve, ashtu kanë shpijen të vetë në buku. Mendoj sa kemi njerëz, familjen e janë. Kemi në thënë të betuar për të eliminuar, domethënë. E pse bëj kjo luftë? Vetëm e vetëm se nuk punoj me ta. Mirë që kisha lënë 5 fëmijë. Po kisha dhe vllajin, ishim 4 vëllezër, po ky vllai ishte edhe që kishte shkolluar ashtu. Kur ra dhe ky, ra dhe kushiri thashun. Po. Çfarë do ushin ta fëmijë? Po. Çfarë do bëjnë një grua në kooperativ, babai ishte plak, unë isha i ndarë me vete. Një të merë, me thënë ndja vetën shumë ngusht. Burgu Spaq ishte merën nga çdo burg tjetër se veç vuajtëve dhe aturave. Po atje kishin gjë që i sëmura për çdo të vjen në punë. Dhe nëse s'bëje punë, të heqin zvarr. Edhe ishte një
që një shef operativ që thoshte ata që s'bëjnë punë i bijnë në barel. I bijnë në kamp. Me barel. Dhe deshen atje në Birus. Dëgjuar me vesh, kështu jo të thonë kështu. Bijnë me barel. Me thënë të punosh se s'bën, je i detyruar të punosh, që je armik i popullit. Kështu më gjishte. Qatë them unë, qatë nuk isha atje vetëm kafshët nuk, edhe kafshët nuk jetojnë dot aq shumë 50-60 vjet në një dhomë. 3-4 edhe thama, s'maj ajër. Ishe me 3 gërvatë, Me 3 pak kërvatë shumë. Ajër nuk ishe. Galeria, mos po më keq, isha ata s'paton një urdhë në kompa. Urdhë ishte i pre. Urdhë ishte o normë, o në barel, thosh kur thosh komandanti, operativi, a shefe komisari. Kështu, qa të bënin ata? Ata të punë, ata meni para. Ata të shkumë bënin. Në përmjet tyre, kishe edhe një stegër. Kishe edhe një stegër, po kishe edhe burat. Me thënë drejtë, se duhet thënë gjithat ashtu si shanë. Me thënë drejtën, vini një në vit gruaja, vini një në vit, o në një nga vlezrit, se dy vlezrit ishën brënda, në ku do vini me para dhe ata, kuj mati brënda. Gruaja ishe bërë, që edhe sot të isha pas adis në Italinë të ishe bërë që nuk e njëjla, ishe marrur fare, një lodhje, jo vetëm lodhja fizike, por lodhja psikike. Psikika ishte më e madhe. Me madhe, shoqja e mikut, armikt, të betuar, të pushtetit. Së është vetëm burë jotë, po dhe konati jotë, po dhe vjeri jotë, po dhe konati tjetër. Të gjithë në burë, luftë, po me dhe Gjermani besoj të ishtë bërë luftët, dhe Gjermani të ishim. Jo, një luftë e paparë, në me thënë e pa e ma i gjinushme, nuk mund të e konceptoj. Atëherë në njerë fëmija në burë? Jo të gjithë me thënë drejtë, jo të gjithë, a i vogël jo, nuk me... Në njerë shumë pak bërë sa kur jam njëra nga burgu me 11 vjetor, të 84-ës, kur kam gjetur këtu një djalë që më ka vdekur, kam gjetur këtu në Vlorë, më pritë në Vlorë dhe u dim këtu në hotel këtu, nuk e njëjtë atë djalin për këndërishtë. Sa vjeç e le dhe sa e gjete? Po e lash 10 vjeç, e gjeta 18, 19 vjeç. Nuk e njëjla. Nuk e njohë do t'janë? Jallë në botë, jo. Nuk e njëjla, dhe me rezoj, më tha vllai, tha, po këj thash më, Petit se qojnë Petit atë vllai në vogël. Po shfilani, tha, im ka vdekur, e qojnë Kristin. Po fëmijët akoma si ishin bërë për punë, se ca në shkollë, edhe ca era në bushirë ata. U rritën? Po, filluan të rritë në bushirë, në vaditje, në prashitje. Kjesht punë bujësie, nuk i dhanë as shkollë, as gjabërgje, ishin fëmijët armiku. Shkollë në shumë një. Shkollë, me shumë entusiasm. Shumë entusiast. Kemi përjetuar shumë, vime në Tiranë, kemi edhe shumë në Tiranë, kemi bërë. Ne ishim nga të parë që e donim atë. Po, me thënë dhejën, fëmijët ishin pa shkolluar edhe u hodhën edhe dolën jashtë. Me ne më shumërit.